me nombren tres Cristina Uygay. Kristina Uykaj, nga organizatorët kërkoj që Kristina të marrë ato dhuratë që i takon për gjubletën më të mirë. Vetë Kristina. Gjubleta më mirë Kristina Uykaj. Ju lutem një duart rrokitje të fortë për të. Për gjubletën e kemi fjallën, falemderit. Për cilësja e dytë, është vajza, me numrin 4 Daniela Palushaj. Një hapë më për para, Daniela. Është momenti që të njemi se kush është përcjellësja e parë, por nëse themi se kush është përcjellësja e parë, pastaj neve e kemi thënë se kush është misi. Kështu që unë do të them se Miss Bishka 2010 është Merita Dedivana, ndërsa shoqërisa e parë Suzana Uykaj.